Qështu, nëse njona e mon drejtimin, njona është presionin. Që kjo e mon drejtimin, që të këtu, sa më drejt. Veç pak, mos e shtyp, veç pak. Okej, shtyp, shtyp. Ta uli pak. Qërë me konë. 4, 5, 6. Hopa du të kemi të njëjtë. Të drejtoj? Ah! Drejtoj pak. Ta kapim? Do ta kthejmë? Ah, bra. Ktheu, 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 ktheu. Që pa shku më tash. Ngjëm. Hopat janë shumë të rëndësishme, po. Janë shumë të rëndësishëm se na mojnë stabilitetin dyve. Shtype shumë, të lutna, edhe moje ma afër pak. Shife, mbaj, ajde ma afër trupit, shife që kam kapur në pëshe. Okej, atëherë, 1, 3. Më shtrëngo pak më shumë. Kur të kesh nevojë ti ta shtrëngoj unë, Vetëm maje drejt, mundësisht. Kupton? Pështet të gjitha ndej. Atë dorën bire më afër. Atë dorën tjetër bire më afër. Okej, bire tjetrën më afër. Halo më afër, po. Edhe kaq, hajde. Më shtrëngo pak. Shife pak kubin, se do më naro. Shtrëngoj, shtrëngoj shumë. Ti, edhe unë. Jo. Hajde, ba, hajde. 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 A pe kupton që kena me bo? Po. Qashtu. Veç, është esenca me shtrëngu mjaft që mos me leviz fore. E kuptoj.